vazhdojmë të flasim për inaugurimin këtu në Washington dhe për pejsazhin politik në të cilin zhvillohet ai. I ftuar sot përmes Skype-it është profesori i asociuar i shkencave politike Besnik Pula në departamentin e shkencave politike të Universitetit Virginia Tech. Profesor Pula, mirë se erdhët. Mirë se gjej, faleminderit për këtë. Profesor, shumë elemente bëjnë inaugurimin e presidentit këtë vit si asnjë tjetër, siç e përmendëm. Përveç turmave të mëdha dhe njerëzve, çfarë do t'i mungojë këtij inaugurimi? A do të jetë ai, duhet të them, i njëjtë në frymën që përcjell? Për nga shfaqja nuk do të jetë i njëjtë as pak. Siç e dini, ju e dini mirë, në Washington kemi një prani të madhe të forcave të sigurisë, diku 25.000 trupa në rrugët e Washingtonit. Kjo është e pa precedent. Jo që nuk ka siguri në kohët kur bëhet inaugurimi, sepse gjithmonë ka, do më thonë, nevoj për mbrojtje të figurave prezidenciale, por një dhe shfaqje e tillë e forcës është e papar, do më thonë, dhe jemi në një situatë mjaft të pa precedent dhe të, më thonë, të panjohur në historinë e re të Amerikës në këtë aspekt. Dhe me rasin e inaugurimeve, qarkullimi në rrugët e Washingtonit, gjithë një është mjaft i kufizuar, e kemi parë vetë shumë herë këtë, por kësa herë do të jenë, siç përmendët edhe ju, shumë trupat Gardës Kombëtare, 25.000 thuhet, për të shmangur çdo të papritur me njerëz të armatosur që mund të krijojnë incidente si në 6 janar. A është kjo, profesor, një shenjë se inaugurimet në Shtetet e Bashkuara mund të ndryshojnë përgjithmonë? Unë shpresoj se jo, por kjo do varet nga disa gjëra. Me para, do të varet se sa Partia Republikane do të ndjek rrugën të cilën i ka futur prezidenti Trump, atë kontestimit të legitimitetit të zgjedhjeve dhe të prezidencës së Joe Biden. Dhe e dyta do varet nga sukseset e administratës Biden në adresimin e problemeve jetike me cilat po ballafaqohen SBA sot, duke filluar nga ato më urgjente, siç është vënja nën kontroll e pandemisë, rimëkëmbja ekonomike, por edhe ato strukturore siç janë sistemi shëndetësor, pabarazia e lartë, tensionet racore. Me gjithë atë mendoj që polarizimi që kemi parë ka shkaqe më të thella dhe nuk do të kalohet shpejt. Por të paktën mendoj se shpresoj se politikisht mund të shtencionohen gjërat në javët e muaj që vijnë. Desha të zgjadhemi pak tek e ardhme e Partisë Republikane që ju përmendët. Disa shikojnë një ndarje të partisë mes mbështesëve besnik të zotit Trump dhe nga ana tjetër atyre që dëshirojnë ta kthejnë partinë në një rol më tradicional. A prisni që të ketë një përplasje të tillë ideologjike së shpejti? Po gjatë administratës presidentit Trump kemi parë që Partia Republikane ka treguar një besnikëri mjaft të lartë ndaj tij, pavarësisht skandaleve të ndryshme, impeachment të parë e të tjera. Pas ngjarjeve të 6 janarit, kemi parë se tashmë ekziston një fraksion brenda Partisë Republikane, i cili u distancua nga presidenti për shkak të sulmit në Capitol Hill. Dhe kjo është gjithashtu pjesë, do të thonë, është jo vetëm lufta e brendshme, por edhe presioni nga jashtë. Kemi parë që shumë financues të Partisë Republikane, korporatet e mëdha, kanë ndërprerë financimin e partisë dhe të kandidatëve të saj, lidhur me ngjarjet e asaj dite. Pra, do të jetë një lloj lufte brendshme që do të jetë e rëndësishme për të ardhmen e partisë. Nuk mund të themi që tani se ka çfarë drejtimi do marr kjo, por mendoj se është mirë se ka filluar një lloj distancimi nga të paktën nga ato ngjarje që turpëruan demokracinë amerikane në sulmin që bën në Capitol Hill. 6 janar, po. Dhe si e shihni, profesor, procesin e ndërmarrë nga demokratët në dhomën e përfaqësuesve për shkarkimin e presidentit Trump? Si mund të përfundojë ai në Senat? Çfarë do të mbajnë parasysh republikanët kur, si thua, projektorët janë mbi secilin prej tyre dhe atyre do të duhet të shprehen pro ose kundër shkarkimit të presidentit? Po, ajo do jetë sfida e parë, do të thonë është sfidë edhe për republikanët në pozicionimin e tyre ndaj presidentit Trump. Por është edhe gjithashtu një sfidë ligjore, për shkak se nuk kemi parë rast kur një president është gjykuar nga Senati pas përfundimit të mandatit.
pra do është një çështje ligjore që duhet zgjidhet aty në atë aspekt. Dhe është edhe sfidë politike edhe për demokratët, për shkak se nëse fillon një proces të tillë gjykimi në Senat, kjo do ta preokupoj Senatin për një kohë të gjatë dhe do ta pengoj Senatin nga marrja me agjendën legjislative të prezidentit Biden, e cila siç thamë është mjaft urgjente. Por në anën tjetër, epërsia tani është për shkak se demokratët kanë epërsinë shumicën në Senat, do të varet nga ata dhe ata do të vendosin nëse dhe si do ta vazhdojnë këtë proces. Dhe kjo është ndryshe nga hera parë kur republikanët kishin në kontroll Senatin. Atëherë, profesor Pula, ju faleminderit. Ishim në lidhje me Skype me profesorin asociuar të shkencave politike Besnik Pula në Universitetin Virginia Tech. Faleminderit. Faleminderit shumë.